Miqtë e Euronews, mirëdita, është arrestuar në Dubai Denis Bajri, ndaj ti në fakt është lëshuar masa e sigurisë arrest me burg në kuadër të operacionit Metamorfoza, ku fal përgjimeve të Skyt ka rezultuar se ai komunikonte me Ervis Martinaj. Tirana do të në fakt në këtë çast e kam në një lidhje direkte në Mosgaboj kolegun Eni Ferhati, i cili mund të na jap më tepër detaje rreth këtij aksioni, për cilat biseda bëhet fjalë Eni, por mbi të gjitha të lutem nëse mund të më shpjegosh diçka. Bëhet fjalë për biseda vite më parë, kanë dalë tani këto përgjime? Përshëndetje si Dorela, në fakt 36 vjeçari është një emër i njohur për policinë, ai në të kaluarën ka qenë edhe i arrestuar si pjesë integrale e grupit kriminal Bajri, por nga gjykata e krimeve të rënda në atë kohë u lirua më pas edhe dihet edhe fati i dosjes së grupit kriminal Bajri për të cilën prokuroria e posaçme më pas shpalli mos kompetencën. Megjithatë, 36 vjeçari Denis Brajovic, i cili në fakt në skedarët e policisë njihet si një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe me tendenca në krime kundër personit, është dokumentuar sipas prokurorisë posaçme në bazë të operacionit të koduar Metamorfoza mbi bazën e komunikimeve në aplikacionin Sky ECC, ku Denis Brajovic ka qenë gjithashtu pjesëmarrës në vrasjen e Gjin Boricit, një ngjarje ndodhur kjo në vitin 2020, ku nga komunikimet gjithashtu me Bahar Barin, por dhe me Ervis Martinajn, pikërisht në aplikacionin Sky, Denis Brajovic dyshohet të jetë edhe në rolin e ekzekutorit së bashku me Bahar Barin, në rolin e organizatorit lidhur me këtë ngjarje të rënd, pra të vitit 2020, ku u ekzekutua pranë qytetit të Lezhës, pikërisht edhe Gjon Boriçi, për të cilin ishte interesuar për ta ekzekutuar shtetasi Ervis Martina, i cili aktualisht ka statusin e personit të zhdukur. 36 vjeçari është arrestuar në Dubai, por duhet kemi parasysh... Se këtë doja të pyesja dhe unë Eni, fakti që është arrestuar në Dubai, a mund të ekstradohet në Shqipëri? Sa okej, lajmi që është ndaluar e tjerë me radhë, po... A mund të ekstradohet në Shqipëri duke pasur parasysh që më herët diçka e tillë nuk ka ndodhur dhe shumica e personave të cilët janë në dieni se janë persona në kërkim nga policia zhvendosen aty? 36 vjeçari Denis Brajovic nuk është personi i parë shqiptar me rekord të theksuara kriminale që arrestohet në Dubai. Gjatë këtyre viteve të fundit, të paktën gjatë 4 viteve të fundit, ku ka një tendencë të këtyre personave në konflikt serioz me ligjin në Shqipëri, drejtohen si rezident në Emiratet e Bashkuara Arabe, megjithëse në të kaluarën janë arrestuar disa persona, ku mund të rendis për shembull Florence Çapja, gjithashtu i kërkuar ndërkombëtarisht nga SPAK, por dhe personazhe të tjerë të njohur të botës së krimit, të cilët janë ndaluar në këtë vend, asnjëri prej tyre nuk ka mundur të ekstradohet drejt Shqipërisë, sepse në radhë parë Shqipëria nuk ka një marrëveshje me Emiratet e Bashkuara Arabe, sa i takon ekstradimit, ndërkohë që këto shtete brenda Emirateve pra nuk janë as pjesë e konventave mbi të cilat mund të kryet një marrëveshje apo një procedurë ekstradimi, por në këtë shtet, edhe si që janë shtetasit shqiptar që janë problem dhe të kërkuar, ka dhe shtetas të tjerë të nacionaliteteve të tjera dhe të shteteve shumë të fuqishme se sa Shqipëria, të cilët janë strehuar dhe këto shtete kanë patur pamundur që të tërheqin apo të ekstradojnë pikërisht individ të tillë me rekorde kriminale. Emiratet e Bashkuara Arabe kanë një politikë penale ku nuk pranojnë ekstradime për vepra të tjera penale, vetëm në rastet e akuzave për terrorizëm. Emiratet e Bashkuara Arabe japin, po themi, apo ekstradojnë çdo person të mundshëm që kërkohet nga çfarëdo lloj shteti. E qartë. Shiko, Eni, do doja në fakt të bëja edhe një pyetje tjetër lidhur me një tjetër çështje, sa i takon datës 28 dhe 29 shkurt ku do të zhvillohen edhe samiti par për Ukrainën, por mbi të gjitha edhe një samit me liderët e Ballkanit perëndimor pastaj në ditën vijuese. 28 është ai i Ukrainës, 29 ai i Ballkanit. Të lutem, nëse mund të na shpjegosh që sot në mbrëmje do të nis bllokimi i disa rrugëve kryesore të kryeqytetit. Për sa kohë do qëndrojnë të bllokuara dhe cilat janë masat e sigurisë të marra lidhur me këto dy event? Po mëngjesin e sotëm, drejtori i Departamentit të Sigurisë Publike, Rebania Upi, në një konferencë për mediat, ka bërë me dije dhe plane detajuar jo vetëm të policisë, i ndërmarrë edhe me Gardën e Republikës dhe me agjensitë zbatuese brenda dhe jashtë vendit, sa i takon pikërisht dy samiteve më datën 28 dhe 29 shkurt për Ukrainën dhe Ballkanin Perëndimor. Duke filluar nga mbrëmja e sotme,
një perimetër i cilësuar si perimetër i lartë i sigurisë që ka të bëjë pikërisht me pallatin e kongresave aty ku do të jenë edhe aktivitetet kryesore që do të mbahen sa i takon këtyre samiteve dhe mbledhjeve të tyre, do të cilësohet një perimetër i sigurisë lartë ku edhe personat këmbësor po themi do të kenë akses të kufizuar për jashtë këtu banorët apo rezidentët në perimetrin e sigurisë. Ndërkohë që automjetet duke nisur nga mbrëmja e sotme nuk do të lejohet që të parkohen, të qëndrojnë, por dhe të qarkullojnë pranë sheshit Nën Tereza dhe në drejtim të rrugëve dytësore që të çojnë drejt Pallatit të Kongresave, atje ku ditën e sotme ekspertë të Gardës së Republikës kanë kryer dhe rikonjicionin apo e thënë ndryshe kontrollin e Pallatit të Kongresave me anë të qenve anti-eksploziv, pasi aty do të ndihen edhe liderët e Ballkanit Perëndimor, por dhe sa i takon samitit për Ukrainën. Ndërkohë, gjatë mbrëmjes së sotme ku disa prej delegacioneve do të mbërrinë në Shqipëri, policia njofton që do të ketë bllokime të kufizuara të her pas hershme pikërisht të disa akseve kryesisht që kanë të bëjnë me aksin drejt aeroportit ndërkombëtar të Rinasit, ku gjithashtu sa i takon ditës së nesërmër, pra më datë 28 dhe 29 i gjithë rrugkalimi Rinas, Qafkashar, Unaza e Madhe dhe drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit dhe Pallatit Kongreseve do të jetë një zonë e kufizuar totalisht, mund të lejohet vetëm në disa fasha orare të ndryshme qarkullimi i automjeteve, por sa i takon pikërisht qytetarëve që janë të interesuar për të udhëtuar drejt aeroportit të Rinasit, policia e shtetit bën apel që ata të ndjekin rrugët alternative dhe për qytetarët që drejtohen nga Tirana, Elbasani apo qytetet të tjera duhet të ndjekin rrugën e Paskuçanit, Kamzës, Valiasit e më pas drejt Rinasit, ndërkohë për qytetarët që drejtohen nga pjesa tjetër e vendit, Durrësi, Feri apo qytetet të tjera në këtë pjesë të vendit mund të përdorin rrugën tjetër dytësore drejt aeroportit të Rinasit që ka të bëjë me në vorë, fushprezë më pas drejt Rinasit, pasi do të jetë pamundur po themi që gjatë dy ditëve, më datë 28 dhe 29 të kalohet në rrugën kryesore drejt aeroportit që është ajo me përmes autostradës Tiranë-Durrës, mbi kalimin të Qafkasharit e më pas pikërisht drejt Rinasit. Ndërkohë që nga ana tjetër, sa i takon vizitës presidentit Ukrainas Vladimir Zelenski, detajet e cilit përmbërit në Shqipërin bëhen në tepër sekret, është kuptueshme për sa kohë që presidenti i Ukrainës është kreu i një shteti në luftë tashmë me Rusinë, ai pritet të ketë me vete sipas informacioneve dhe një tokë të shoqërimit dhe bodyguardëve apo trupruaje personal, po themi, ndërkohë që gjithashtu edhe fluturimi i tij drejt Shqipërisë mbahet sekret, por nga ana tjetër ai pritet që të shoqërohet patjetër edhe me avion luftarak, ndoshta pikërisht për shkak të atyre specifikave të cilat dihen dhe u rendita pak më parë. E kuptoj. Faleminderit shumë Eni për gjithë përmbledhjen edhe sqarimin. Mirë, në fakt do doja të përshëndesja kolegun Ardit Hoxha, të cilin e kam në këto çaste në një lidhje direkte. Ardit, mirëdita, mbledhje dhe ditë të rëndësishme sa i takon Partisë Demokratike, një mbledhje për reformën zgjedhore, por po ashtu do doja të lutem nëse mundesh të më japësh informacione edhe në lidhje me mbledhjen e grupit parlamentar në Seli me vendimet që priten dhe çështjet që do të diskutohen. Po, në fakt mund ta nisim në rend të përmbysur kronologjik për të diskutuar fillimisht në këtë komunikim të drejtë për drejtë me përmbledhjen e grupit parlamentar, e cila ka nisur prej pak minutash në fakt në ndërtimin e Gazmend Bardhit. Mbledhja zhvillohet në selinë e Partisë Demokratike, është mbledhja e dytë në fakt dhe në fokus të saj ka disa çështje dhe disa tema për t'u trajtuar dhe për t'u diskutuar. Fillimisht janë dy çështje në të cilat grupi parlamentar pritet të marrë një vendim ditën e sotme, ka të bëjë me ligjin për profesionet e lira dhe ligjin për zonat e mbrojtura, të cilat pritet që nga ky grup parlamentar të merren firmat e deputetëve për të çuar këto dy ligje në gjykatën kushtetuese, ku kërkohet që pra të anullohen këto dy ligje sipas pretendimeve të deputetëve të Partisë Demokratike. Këto ligje janë në shkelje të kushtetutës dhe për te këtyre dy çështjeve sigurisht me mjaft rëndësi dhe me mjaft interes mbetet për të parë vendimarrja që ka do të marr grupi për avijimin e aksionit në parlament. Në këtë aspekt janë tre alternativa apo tre opsione të cilat së fundmi kanë filluar të qartësohen më së tepërmi, edhe deputetët pak a shumë mbështetës të këtyre tezave. Njëra tezë bën
bëm fjalë për vijimin e aksionit parlamentar, siç ai ka ndodhur gjatë tyre 4 apo 5 muajve të fundit, pra me blokim të seancave dhe pamundësimin e zhvillimit normal të komisioneve parlamentare. Teza 2 bëm fjalë për një ngujim të deputetëve në ambientet brendshme të kuvendit, por pa qartësuar nëse ky ngujim mund të bëhet apo do duhet bëhet në seancën plenare apo në ndonjë nga sallat e kryesisë së kuvendit. Dhe varianti 3, që është, po themi, deri diku më ekstremi, është thot për një grev urie të kombinuar me ngujimin e deputetëve demokrat brenda në seancën plenare të kuvendit. Këto janë tre opsione të cilat janë përfolur në fakt prej gati 2 apo 3 muajsh, Sidorela, por gjatë ditëve të fundit nga kontaktet që un kam pasur me deputet të ndryshëm, por edhe funksionar të Partisë Demokratike të Rithemelimit, më është bërë me dije se po themi janë variantet në të cilat me një nga këto tre variantet pra do të shkohet dhe do pritet që të ketë një vendimarrje nga grupi parlamentar për atë se si do të vijojë aksioni në parlament. Krahas aksionit në parlament sigurisht do të ketë një vendimarrje të rëndësishme ditën e sotme për vijimin e aksionit në terren, ai aksion që ne vepam për afro 10 apo 12 ditë përpara protestës e 20 shkurtit ku në shumë takime duke nisur që nga Shkodra e mpas deri në Korçë, Flamurnokun dhe Gazmend Bardhin i pam të dy së bashku në takime me demokratët dhe mbështetësit e tyre. Pritet që nga kjo mbledhje sotme, por edhe mbledhje të tjera të mëpashme, të përcaktohet një agjendë e vijimit të këtyre takimeve të përbashkëta të, po themi, këtyre dy drejtuesve më të lartë për momentin të Partisë Demokratike të Rithemelimit në kushtet ku Zoti Berisha vijon të qëndroj në banesën e tij dhe të vetme në hapësirë komunikimi dhe le të themi lidhje me demokratët dhe mbështetësit e tij e ka atë pra protestën e përnatshme dhe fjalimin e përnatshëm që mban nga balkoni i banesës së tij. Kjo se takon mbledhjes së grupit parlamentar që sikurse e thash ka nisur prej pak minutash dhe pritet që të përfundojë rreth orës 13:30 apo 14, gjithmonë nëse nuk do të ketë surpriza apo diskutime më të gjata nga deputetët e pranishëm në mbledhje. Flasim pak për mbledhjen e reformës zgjedhore, të lutem. Për zhvillimin tjetër që është duke ndodhur aktualisht dhe ka nisur prej orës 10:30 në kryesinë e kuvendit, është duke u zhvilluar mbledhja online e Komisionit të posaçëm të reformës zgjedhore në drejtimin e Enkelejt Alibeajt dhe Damian Gjiknurit dhe çështja më e rëndësishme sot ka qenë sigurisht raportimi apo le të them diskutimi i kreut të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotit Cilibashi, i cili është ndalur në disa pika kryesore gjatë fjalës së tij, të cilat nëse më lejon doja ti parashtroja dhe ti paraqisja shkurtimisht. Fillimisht zoti Cilibashi ka kërkuar nga ky komisioni posaçëm i reformës zgjedhore, por në tërsi nga parlamenti që t'i jepet zgjidhje dy problematikave kryesore që kanë të bëjnë me zgjedhjeve. Dy problematika që le të themi detyrohen nga gjykata kushtetuese, detyron gjykata kushtetuese parlamentin që t'i jap një zgjidhje për Hersin, si dhe për votën e emigrantëve. Gjithashtu zoti Cilibashi ka dhënë mendimin e tij për disa çështje të tjera, siç është financimi partive politike për cilën ka deklaruar se do duhet të ketë një zgjidhje dhe duhet të ketë rregullime ligjore të tjera më të detajuara se takon financimit të partive politike. Gjithashtu edhe për monitorimin e fushatës elektronike që bëjnë kandidatët dhe partitë politike, pasi sipas tij me legjislacionin aktual bëhet vetëm një monitorim dhe nuk ka le të themi një specifika shumë të veçanta në ligj për atë se si monitorohen dhe si auditohen partitë e kandidatët për shpenzimet dhe fushatën që bëjnë online. Gjithashtu zoti Cilibashi ka hedhur idenë e votimit elektronik, të cilën sipas tij ka kosto të mëdha dhe gjithashtu ishte i mendimit se nuk marrin fund të gjitha problematikat për të cilat ankohen partitë politike dhe kryesisht opozita me procesin zgjedhore dhe këtu e kishte fjalën për blerjen e votës apo të tjera problematika. Sipas zotit Cilibashi, votimi elektronik zgjidh njësor problematikash dhe shqetësimesh që kanë të bëjnë me zgjedhjet, por nuk jo detyrimisht i zgjidh të gjitha problemet që kanë të bëjnë me zgjedhjet. Gjithashtu ka hedhur dhe idenë ose ka ngritur në formë pyetje
nëse mund ta citoj më korrekt, për numrimin e votave të cilën si pas ti ka ardhur koha që të mendohet ndoshta për një ndryshim apo për një variant tjetër të numrimit të votave, ndryshe nga i që kemi sot që pra që kutit të mblidhen në një vend numrimit të votave në KZAZ, ndoshta si pas ti do duhet të shqirtohet mundësia që votat të numrohen aty ku votohet, pra në qëndrat e votimit që ngrihen në të gjithë vendin. Në këtë pikë, gjithashtu, zoti Ceribashi ka, po themi, hedhur iden ndoshta dhe të uljes së numrit të qëndrave të votimit në kushtet kur sigurisht shumë njësi të thella në vend kanë pësuar ndryshime demografike dhe të kurre të ndjeshme të qytetarve, por rrëdhimisht edhe të votuesve. Sipas tij, ndoshta duhet të parë edhe ky aspekt sa i takon proceseve të ardhshme zgjedhore. Kjo pak a shumë, Sidorela, është po themi e përmbledhur në pak minuta ajo që zoti Ceribashi referoi për afro 45 minuta rreth një orë në mbledhjen e Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Faleminderit. Ju zgjuan online sigurisht. Shumë tek Loida Gjuzi në Durrës, mbrëmjen e kaluar lëndë plasës është vendosur në një banesë, detajet do të na jap pikërisht kolegja jon aty. Po Loida. Përshëndetje Sterela, në fakt, sikundër më keni mundur ta ndiqni nga raportimet e Euronews Albania, në lagjën nr. 4 të Durrësit, aty ku unë jam stacionuar momentalisht, është vendosur një sasi e konsiderueshme lëndë plastike, respektivisht tritol, në dritaren e banesës së shtetasit të identifikuar tashmë si Ilir Koçilja. Unë jam pozicionuar dhe do t'ju mundsoj edhe pamjet të drejtë për drejta nga vendi i ngjarjes. Sipas policisë, ngjarja është regjistruar në Ngjarja e rëndë është regjistruar në orën 19:55 minuta në banesën në pronësi të Ilir Koçiljes. Dëmet e konsiderueshme materiale janë regjistruar në banesën e tij, por gjithashtu edhe në automjetet e tjera të parkuara në vendin e ngjarjes dhe në banesa përreth, pasi shpërthimi ka qenë i konsiderueshëm dhe është ndjerë në të gjithë zonën. Unë cilë në vëmendin në fakt se Ilir Koçilja nuk është një emër i panjohur për Blutë e Durrësit, ashtu si kundër është dëgjuar dhe raportuar jo më larkë se dy javë më parë, si autori i dyshuar për vrasjen e 35-vjeçarit për Halil Koka. Më 14 shkurt, një ngjarje kjo e regjistruar, ku patëm edhe një viktim, pas një sherri për vendin e parkimit ndërmjet Halil Kokës dhe Ilir Koçiljes, po në këtë lagje, aty ku në fakt pati edhe përplasje të tyre fizike në përdorimin e mjeteve prerëse, të cilat më pas si rezultat bën plagosje dhe mandej ndërimin ndërroi jetë Halil Koka. Në pamjet filmike që policia ka sekuestruar, të paktën në disa metra larg nga vendi i ngjarjes, është fiksuar një qytetar, është fiksuar një burr që kalon pranë banesës dhe mban veshur një kapuç duke ecur kokë ulur përgjatë kësaj rruge që ju po shikoni në pamjet e drejtë për drejta. Ka vendosur lëndën plasëse në këtë dritare dhe më pas është larguar. Pas shpërtimit të lëndës plasëse, ai është larguar në drejtim të lagjes numër 5 dhe më pas për të humbur gjurmët kështu nga policia e cila ende po vion punën për hetimin për identifikimin dhe kapjen e tij. Nuk dihet ende nëse ngjarja e rënd ka dy ngjarje të rënda kanë lidhje për atentati apo vrasja e Halil Kokës ka lidhje të drejtë për drejtë me vendosjen e lëndës plasëse. Megjithatë, gjatë mëngjesit të sotëm është konstatuar jashtë banesës së Ilir Koçiljes edhe ky shkrim i cili është vendosur endacaku vrasës. Endacaku vrasës, pasi është konstatuar shpërthimi, pak minuta më vonë është vënë re edhe mbishkrimi endacaku vrasës. Kjo mund të tregoj kështu një lidhje ndërmjet dy ngjarjeve, pra vrasjes së Halil Kokës nga njëra anë, por edhe në fakt lidhjen e mundshme midis më pas vendosjes së tritolit gjatë mbrëmjes së djeshme. E thash në fakt Ilir Koçilja nuk ka qenë një emër i panjohur për Blutë e Durrësit, jo vetëm për shkak të përfshirjes së tij në këtë konflikt me Halil Kokën, por edhe si përdorues dhe trafikant i lëndëve narkotike. Kështu ka qenë disi problematik marrëdhënia e tij me policinë e shtetit, ka pasur hera herës raste të shoqërimit dhe ndalimit të tij, të cilat me sa duket nuk kanë reflektuar si efektive përsa kohë që ai më pas mund të jetë të vriste.
fshinjën e tij më datës 12 shkurt. Faleminderit shumë, Kloida, edhe për sjarimin, edhe për pamjet që përcolle, edhe për të rejat në fakt, ku duket se ka edhe mbishkrime kërcënuese lidhur me zotrinë në fjalë, të cilin ti e përshkrove edhe si ngjarje të ndodhur në mbrëmjen e kaluar. Faleminderit. Mirë. Do të shkojmë në një lidhje direkte me kolegun Kosov Gjoci. Rregulloria e re e Bankës Qendrore të Kosovës do të jetë në qendër të takimit të sotëm në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë, i thirrur nga ndërmjetësi i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, pasi zëvendës kryeministri Besnik Bislimi refuzoi këtë ftesë duke deklaruar se çështja e dinarit s'është pjesë e dialogut, Kosova do të përfaqësohet nga guvernatori i Bankës Qendrore Ahmet Ismaili. Më shumë detaje rreth asaj që pritet të ndodhë do na jap Kosovi, që e përshëndes. Mirëdita Kosov, Ahmet Ismaili, a është kjo një çështje që i takon vërtet Bankës Qendrore të Kosovës? Po tani në parim qëndron fakti se kjo çështje do duhet i takon të Bankës Qendrore të Kosovës, por jo në atë rast kur guvernatori i Bankës Qendrore realisht detyruat që të shkoj në Bruksel, të balavaçohet me Petar Petković, që është krye negociator i Serbisë në procesin e dialogut, dhe ndërkohë gjithë takimi, gjithçka që pritet të ndodhë, sepse të paktën deri më tani nuk kemi asnjë informacion sa i përket takimi, do të ndodhë, do të zhvillohet në bazë të kornizës apo formatit që përdoret edhe për takimet për dialog. Pra tani, ne mund të themi gjithë ditën që kjo çështje nuk i takon dialogut, kjo çështje i takon Bankës Qendrore, i takon, është çështje e brendshme e Kosovës, por në anën tjetër, çështja e dinarit realisht ka kaluar kufit e Kosovës tashmë. E dim që paraqisht është diskutuar për këtë çështje edhe në Këshillin e Sigurimit, ndërsa sot po zhvillohet një takim që në bazë të asaj që vjen nga Brukseli, po edhe në bazë të përfaqësimit që ka Serbia, pavarësisht se çfarë thotë zoti Bislimi, atëherë del se ky takim është pjesë e procesit të dialogut, sa do që ne duam të themi ose do dënim të mos ishte kështu. Normalisht, si çështje, është totalisht teknike dhe do duhet që të zgjidhej ndoshta ndërmjet dy bankave qendrore, në këtë rast dy guvernatorëve dhe ekipeve të tyre, por që në rastin e sotëm nuk mund të themi kështu, si të rela, sepse Serbia përfaqësohet nga krye negociatori Serb Petar Petković, i cili është në Bruksel dhe takohet me palën kosovore se arë ka çështje që lidhen me dialogun, jo me çështje teknike, do të thoja. E kuptoj. Faleminderit shumë, Gjoci. Mirë, shumë pak sekonda publicitet, kthehemi përsëri bashkë.